Atëherë e kanë rekomanduar me armi marr barnat e une për problemin me hemoroidën zurtrosh, kam cilin e ka pas, dhe janë falenderu shumë kër a i ka pas sukses dhe ka pas qërim, ka pështu pej operimit. Knatësia që tash që kam fillu me bo këto ilaqet popullore, ma jep jetë, mjep knatësi, mjep bullnet për gjithë shka. Okay. E kalzoma ke pas në e rast që ti e përmende ma heret, je mjek e popullore, a i vjen kështu, apo? Jam mjek e popullore, kam qenë në misionin e juj, e dila vlenë. Te vlera? E dila vlenë. Po dhe te vlera, kolegja ju në vlera? Po, kam qenë në mision të jo, edhe e ndjej knatësin që për shpallusi me juve, edhe stad me klientat, do me thonë edhe me shikusit po, ju. Zoje, kam një pitje. Se knatësin më të madhe. Po, Zoja Silvije. Knatësin më të madhe se me pas mundësi me shëru njerëz, edhe okay. Knatësin më të madhe se me u lajmru dikush që nuk ka pas sukses deri në kohën, dhe thotë që ka orte une, kam ndjek me qindra mija euro, kam haxhu dhe kur vin këto, ako knatësi më të madhe se me ndëgju klientin ose me të thirë dhe me të thonë jam shëru. A ti si klient pisha, jo si pacient, a? Po, me thonë drejten, nuk, her ju thonë pacient, her okay. Klient presurja jam. E kom një pytje, jam... okay, ajo skarën si, e kom një pytje, të lutëm. Dje na telefonoj një zotri, është dëgju si regullt, na telefonoj nga një prej spitaleve të Belgjikës, edhe ndër tjera na tregoj që ishte në spital duke marë kimioterapin seancën e 7, a që është i thotë ndryshe? 7, do me thonë njerës, përveç që vuen kanë dhimbë të mëdha e ku ta diune, probleme të mëdha, sidomos me smundje të leukimis, kancerit e tjere tjere. Edhe përveç kësaj, familja, misht, ata që kanë mundësi, shpenzojnë mija, dhjetra mija euro për shërimin e tyre. A ke pasi në i rast që ke shëru në i pacient me këto smundje? E kam rastin që mu ka lajmru prej Francës, ka ardhë vojza vetë këtu, ajo shëru prej cistave në Bezur, edhe klienta tjerë. Atëhere e kanë rekomandu me armi marë barnat e une për problemin me hemoroidën zurtrosh, kam cilin e ka pasë dhe jenë falenderu shumë kër a i ka pas sukses dhe ka pas qërim, ka pështu pej operimit. Atëherë, ku nuk di knatësi më të madhe, po kam shumë klient që nuk po ngjen në shërbim. Ok, kur e thu që ke shumë, a njën e një me emën cilin muj me kontaktu, muj me prungë në studio dhe me dëgju prej gojës së ti ose të saj? Me ndimu edhe tjerve, se sa shkojnë në përbot me hargju 10 mija, mujnë më artë e ti për shamull, sa ko do të mi përdor ato ilaqet që po pretendojnë që janë shëruse? Ilaqet që janë, që i përdori une, po mund vjen, me keqardhjem vjen shumë keqë që njerëzit kur është puna e kancerit, ata më thirin në momentet e funit ose në kohën e funit. Aha. Po nuk kisha thonë atë shumë për kancer, sepse deri sot vjen puna e shërimit. Cilat janë smundjet që i shëron kështu sigur, ta dim? Smundjet sigur, hemoroidet, lëkurën, në gjitha mënyrat, lukësin, bakterjet, gurt në veshka, gurt njëz, prostatën, veshka e shumë lojë ndryshme që diabetin për shambull edhe kolesterolin e shumë smundjet që tash omimi cikë, gjandra teroide, cista e shumë tjera. A Zoje, tash për fund e kom një, ta kesh parasysh, në momentin që u avash hapsi që kishtë të me qenë knatësi nëse veç del kështu, në momentin që tash besoj e din telefonus kanë me thirë këtu me marë numrin tonë edhe kanë me të kontaktu mirë, po besom nëse mas 2-3 muesh telefonojnë dhe të regojnë që s'kanë pa sukses, dije që unë do që e papsirën mua në ku ose shpresoj që tjetë ma e mira me thirë me të lafdu edhe me të përgzu.
Unë kam knatësien edhe jam shumë e lumtur. Ata që kanë sukses, Zoti javë qënë mundësien edhe mas pari është Zoti ati ko shumë fol, e pastaj edhe ilaqet pa morë parasysh ku. Unë jam shumë e lumtur kur dikush shëruhet, në dëgjej që jo shëru, jo veç nga unë po edhe nga tjertë, vetëm se. Unë për tjertë po vlasë, unë po vlasë tani për ty. Unë po plasë për mu, kam klienta plët që jenë shëru, edhe din ata që jenë shëru. Me këtë qërdje, në ashtë ta mundet me ndodhë, nëjë një nuk shëruhet. Normal, po, edhe në operim njeri shkon me regullu dhomin, mundet të me ndru jetë në ullës aty, në që shqitojnë, ajo është... Lutëm, ata shpesh herë njerëzit mujnë me mendu që 1000% ose 100%, po, mundet me ndodhë, nëjë një mos më shëru, vetëm se... Për mua knatësia më e madhe është kur njerëzit shërohen, vinë, bin tjerë klienta vazhdimisht me të thonë drejtën deri në orën 10 natës, shpeshherë vinë klientë.